Rritja e tarifave doganore që Rusia do të aplikojë nga një shkurt i këtij viti për grurin që eksporton, ka alarmuar qeverinë për rrezikun që mund të vijë nga shtrëngtimi i çmimit. Ministri i Bujqësisë Edmond Panariti ka mbledhur importuesit kryesor në vend për të gjetur masat me qëllim zbutjen e këtij efekti. Sipas ministrit, fillimisht është kërkuar që importuesit të rrisin rezervat e grurit, ndërsa qeveria po rishikon mundësinë e lehtësirave fiskale për importet nga këto vende. Ne kemi një rezervë stok mielli prej një muaj furnizim të pandërprerë. Diskutuam për mundësinë që kjo rezervë të shkojë 2 deri në 3 muaj, në mënyrë që të kemi të gjitha mundësitë për të futur në treg sasira miellit për të kundërbalancuar një rritje eventuale të çmimit të miellit në tregjet ndërkombëtare. Ndofta kursi konvertimit të lek dollar për miellin të mbahet në mënyrë të kontrolluar, në mënyrë që të dalim, po kjo është për të diskutuar. Nga një shkurti, Rusia vendos të rrisë me 30% çmimin e grurit. Ky fakt pritet të ketë një efekt të madh në tregun vendas, pasi ne kemi varësi nga Rusia dhe Serbia, e cila edhe kjo e fundit importon në Rusi. Duke qenë se Rusia konkuron me çmim, kuptohet që sasinat më të mëdha të miellit importohen nga Rusia, e cila eksporton tek ne rreth 140.000 ton në vit, kur prodhimi i saj i përgjithshëm për eksport në botë është mbi 20 milion ton. Por pavarësisht masave që pritet të ndërmeren, nuk ka garanci që çmimi i këtij produkti bazë, siç është mielli, mos rritet. Ndaj mbetet për tu parë se sa realisht do të rëndohet bara e konsumatorit shqiptar nga ky vendim i Rusisë në ditët në vijim.